do të flasim për vetit e shumëzimit të numrave me shenjë. Fillimisht kemi ligjin e ndërrimit të vendeve. Të shohim për shembull se blem barazimi minus 4 shumëzuar me plus 3 e barabart me plus 3 shumëzuar me minus 4. Të shohim pse vlen ky barazim. Ona majt kemi minus 4 shumëzuar me plus 3. Kjo është minus herë plus minus. Dhe 4 herë 3 dëmbë 2. Dhe shumë të është qëfar kemi në anë e bja. Pra, plus 3 shumëzuar me minus 4. Edhe këtu, do të shumëzojmë fillim e shenjat, plus herë minus, minus, dhe 3 herë 4, 12. Shohim se ana e majtë dhe ana e djathtë kanë rezultat të njëjtë, minus 12, që do më thënë se edhe nëse ndrojnë vendet faktorët, vlera e prodhimit të tyre ose e shumëzimit nuk ndryshon. Prandaj, vlen ligji ndërrimit të vendeve në rastin e shumëzimit të numrave me shenjë. Për avlen, ligji e ndërrimit të vendeve për shumëzim. Për çdo dy numra me shenjë A dhe B, blen pra barazimi A herë B është barabart me B herë A. Të përmendim në vazhdim se vetia e ndërrimit të vendeve vlen edhe për më tepër se dy faktorë. Kështu për shembull, plus D shumëzuar me minus 3, pastaj herë minus 1, herë plus 4, kjo është e barabart me plus 4, do t'i shënojmë tash nga ana e djathtë ka e majta këta faktor, pra shumëzuar me minus 1, pastaj herë minus 3, dhe në fund herë plus 2. Të shohim pse vlen ky barazim. Me që rast kemi ndryuar vendet e faktorëve. Do të shohim shumëzimin e shenjave. Së herë që kemi minusa, dikon, ne i shikojmë vetëm minusat, sepse plusat nuk qojnë peshë në shumëzimin e shenjave. Kështu që ne kemi tani minus herë minus plus, që do të thotë se shenja që i përfshin gjithë këta është plus. Dhe më pas 2 herë 3, 6, herë 1, 6, herë 4, 24. Pra anë e majtë, 24. Në anën e djathtë është e njëjta gjë, vetëm se janë ndryuar vendet e faktorëve ose të numrave. Përsëri kemi vetëm 2 minusa, minus herë minus plus. 4 herë 1, 4, herë 3, 12, herë 2, 24. Dhe më thëmë, ky barazim vlen edhe pse faktorët i kanë ndryuar vendet. Por ky barazim do të vlej edhe sido që t'i radhisim faktorët, sepse do të fitohet të njëjti rezultat. Do të vazhdojmë tani me ligjin e shoqërimit. Të njësojmë prodhimin. Minus 5 shumëzuar me plus 2 në bëllim klapën e mesme, pastaj herë minus 3 dhe minus 5 shumëzuar me plus 2 herë minus 3. Shohim se kemi tre faktorë të njëjtë edhe në anën e majtë edhe në anën e djathtë. Vetëm se këtu janë të shoqëruar minus 5 edhe plus 2 e minus 3 shërbis. Dhe në këta anën tjetër janë të shoqëruar plus 2 edhe minus 3 e minus 5 që është vec. Atëherë këtu do të njësojmë.
kemi minus herë plus minus 5 herë 2 10. Pra kjo pjesa këtu është minus 10. Pastaj kemi shumëzuar me minus 3. Më pas minus herë minus plus dhe 10 herë 3 30. Rezultati i kësaj pjese është plus 30. Të bëjmë njësimin e pjesës tjetër. Kemi minus 5, shumëzuar me, plus herë minus, minus, më pas 2 herë 3, 6. Do të shumëzojmë shenjat minus herë minus plus, dhe 5 herë 6, 30. Rezultatet janë të njëjta. Kjo dhe më thënë se kjo pjesë këtu, minus 5 herë plus 2, pasaj shumëzuar me minus 3, është e barabartë me minus 5, shumëzuar me plus 2 herë minus 3. Pra, në të dy rastet, fituam e rezultat të njëjtë. Kjo dhe më thënë se minus 5 herë plus 2 të shoqëruar, pasaj shumëzuar me minus 3, është njësi sikur se të themi minus 5 shumëzuar me shoqërimin plus 2 herë minus 3. Pra vlen ligji i shoqërimit për shumëzim, për çdo tre numra me shenjë A, B dhe C, vlen barazimi A shumëzuar me B, pastaj herë C, është e barabartë me A herë B shumëzuar me C. Do të vazhdojmë tani me vetin e shpërndarjes ose me ligjin e shpërndarjes. Të provojmë në fillim saktësinë e barazimit. Minus 6 plus 3 herë minus 4 baraz me minus 6 herë minus 4 plus 3 herë minus 4. E ona e djathtë është fituar nga shumëzimi minus 6 herë minus 4, pastaj plus 3 herë minus 4. Pra, minus 6 herë minus 4 është kjo këtu, pastaj plus 3 herë minus 4. Do të provojmë tani të njësojmë të dy anët e barazimit veç e veç. Në anën e majtë mund të njësojmë minus 6, pastaj plus herë plus 3, shumëzuar me minus 4. Më pas kemi minus 6 plus 3. Shënohet shenja numrit më të madhën minus. Dhe shenjat janë të ndryshme, që do të thotë se duhet të zbresim 6 minus 3, 3. Pastaj shumëzuar me minus 4. Dhe përfundimisht, fitojmë minus herë minus plus, 3 herë 4, 12. Dhe më thëmë rezultati në anën e majtë është 12. Tani do të njësojmë minus herë minus plus 6 herë 4, 24. Pastaj, plus herë plus plus herë minus minus 3 herë 4, 12. Dhe përfundimisht, në anën e djathtë kemi rezultatin shënon shenja numrit më të madh e 24 që është plus, që kësaj radhe nuk po e shënojmë, sepse nuk ka nevojë edhe ashtu. Dhe shenjat janë të ndryshme që do të thotë se duhet të zbresë 24 minus 12, 12. Në anën e majtë rezultati është 12, dhe po ashtu edhe në anën e djathtë rezultati është 12. Këtë më thënë se vlen vetia e shpërndarjes ose ligji i shpërndarjes. Pra, minus 6 shumëzuar me minus 4, pastaj plus 3 shumëzuar me minus 4. Prandaj përfundimisht mund të themi se vlen ligji i shpërndarjes si shumëzimit ndaj mbledhjes, dhe çdo tre numra me shenjë A, B dhe C vlen barazimi A plus B herë C është e barabartë me A herë C plus B herë C.